kemi bërë një diskutim të fritshëm dhe natyrisht që kemi ndarë dhe detyrat në bazë të këtij aktiviteti që nis nesër për të shtrirë në gjithë Shqipërinë dhe për të komunikuar intensivisht me gjitha komunitetet, qoftë për qeverisë vendore, qoftë për sjellje për bashta. Kemi hyrë në një epokë të një kërcënimi të madh botërisht. Europa, ne si pjesë e saj, jemi të detyruar të përballemi me kërcënimin e madh të kësaj epoke, që vjen nga një agresion në dyert e Europës, që ka sjell si pasoj përveç bombave dhe krimeve të panumërta në Ukrainë, edhe rritjen e çmimeve të energjisë, të produkteve bazë në të gjithë botën, por patjetër në Europë dhe sigurisht edhe në Shqipëri. Është një inflacion lufte. Kostoja që i paguajmë aventurës së një diktatori si Vladimir Putini, por nga ana tjetër, edhe pse nuk është qeveria që ka sjell inflacionin, i takon qeverisë, i takon shumicës qeverisë që të bëj gjithçka për të lehtësuar sa ti dhe mundur peshën e kësaj lufte mbi kurrizin e ekonomisë së vendit dhe patjetër edhe mbi shpatullat e familjeve. Për këtë arsye kemi bërë gjithçka kemi mundur dhe vazhdojmë të bëjmë gjithçka mundemi. Jemi duke finalizuar buxhetin e vitit tashëm, i cili është dy fishi i buxhetit të vitit 2013, çka tregon se shumë shka ka ndryshuar pozitivisht në funksion të ardhmes vendit, por patjetër ky dyfishim i buxhetit është mbi të gjitha i bazuar tek domosdoshmëria për të vazhduar të mbështesim që të gjithë sa ti dhe mundur. Pa tjetër që do vazhdojmë të qëndrojmë me këngulje tek plani për të mbrojtur çmimin e energjisë për familjet dhe për biznes e vogël. Urojmë që të kemi edhe shiun e nevojshëm, pasi dihet që ne jemi ende shumë të varur nga burimet ujore, dhe duke pasur më shumë prurje shiu, kemi më pak nevoj për të dalë në import, që gjithsesi do të vazhdojmë të dalim, sepse në asnjë rast edhe sikur të kemi plotë për plotë hidrocentrale, Shqipëria nuk prodhon sa për të përmbushur të gjitha nevojat.